atë pikrisht të cene kam potencuar në mediumet të juaja, që Vulini e ka ofrua komplet aparaturën për pajisjet të qytetarëve rusë me dokumentat të Serbisë. Kjo është shqetësuese për sigurinë e rajonit Ballkanit Perëndimor, për sigurinë e Evropës në tranzit, sepse rusët, agjentët e caktuar mund të përdorin identitetin serb po televizor, pra një identitet të dyfishtë që mund të përdorin për aktivitetet e tyre në Evropë, me qenë se pasaporta ruse tani më është një pasaport me të cilën nuk mund të lëvizin qytetarët apo agjentët e caktuar të FSB-s apo GRU-s, pra këtë është më fakti se ka potencial të ngritjes së tensioneve, të cilat tensione mund t'i presim gjatë protestës e sotit në Beograd, sepse protestat nuk do t'jen vetëm me katë, nuk do t'jen vetëm sot një protestë, po protestat do t'jen në vazhdimësi dhe kulmi i protestat do t'jetë pikrisht në momentin ku në pas datës e 10 qershor do t'jetë kulmi i protestave, ku deri atëherë do shpërfaqet edhe shumë aktivitetet edhe në Mitrovicën e Veriut, sepse është proklamuar nga lista serbe që nga 1 qershor do të përdorin gjitha mjetet për të penguar aktivitetin e kryetarëve të sapozitës që sipas hyrën ilegal, ndërsa në anën tjetër deri me 15 qershor do të dihet edhe fati i asociacionit të komunë me shmi serbe, pra Vučić do të jetë ai i cili do të tentojë që kësaj radhe të kordis bombën e Beogradit, pra mund të themi se sot është bomba e Beogradit në duart Aleksandar Vučićit, edhe pret nga moment në moment të aportohet si sigurisht për të shpëtuar karrierën e tij politike. E kuptoj.